që për 26 kurdit përfaqësues i Partisë Demokratike nuk ishte shkelur në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, por duket se demokratët po ndryshojnë strategji sa i takon procesit të organizimit të zgjedhjeve lokale. Në mbledhjen e KQZ-s së kësaj të premte, pas mbi 2 muaj e gjysmë të mungesë, i dërguari ligjor i Partisë Demokratike Njazi Kosovrasti jo vetëm që u ul në karrikën që prej vitesh mban, por edhe u përfshi në debat me nënkryetarin e komisionit Denar Biba. Partia Demokratike ka një marrëdhënie të shkëputur nga parlamenti aktualisht, kush? Është fakt i njohur publik. Kush? Partia Demokratike. Çfarë keni ju? Me qënë se përmëndet që jeni parti parlamentare. Pa diskutim, pra, pa diskutim që jemi parti parlamentare. Pas subjekt zgjedhor. Pa diskutim që jemi parti parlamentare dhe kuptimi partisë parlamentare përcaktohet nga rezultati zgjedhve të radhës. Po, por ju janë kryer. Ato mandate pa, i keni dërtuar. Shkaku bën kërkesat e Kosovrasit mbi organizimin e zgjedhjeve nga administrata e KQZ-s. Biba bëri të qartë se Kosovrasi nuk ishte të drejtë ndërhynte, pasi Partia Demokratike nuk është regjistruar në zgjedhje. Duke mos qenë subjekt zgjedhor, interesi juaj në lidhje me atë çfarë po ndodh këtu është një me gazetarët apo me çdo qytetar tjetër, ju nuk keni një interes të posaçëm në lidhje me këto. Zoti Biba, ju keni mendimin që në përputhje me opinionin tuaj apo me kodin zgjedhor, unë nuk duhet jem këtu? Fakti që Partia Demokratike nuk është regjistruar në zgjedhjet e 30 qershorit shtoi intensitetin e debatit. Unë vlerësoj se duke mos qenë subjekt zgjedhor, po besoni ju atë emeni vendimin që dëshironi Partia Demokratike të mos marr pjesë në këtë mbledhje, ose të marr pjesë të mos flas. Ju lutem, jeni subjekt zgjedhor, jeni regjistruar për zgjedhjet e 30 qershorit? Jo. Ka nuk kam asnjë gjë tjetër për të thënë. Vetë çdo thotë kjo? Pjesëmarrja e përfaqësuesit e Partisë Demokratike në mbledhjen e KQZ-s vjen një ditë pasi sekretari i përgjithshëm demokrat Gazmend Bardhi pranoi se opozita mund të dërgojë emrat për anëtar të komisioneve zonale të administrimit të zgjedhjeve. Bardhi saktësoi se nisur nga fakti se po kryen manipulime të rënda në procesin zgjedhor, po merret në konsiderat dërgimi i anëtarëve në këto komisione për të dokumentuar dhe çmontuar paligjshmëritë, si dhe për të provuar ligjërisht që kryeministri Rama nuk garanton zgjedhje legjitime, edhe kur përballë nuk ka kundërshtar.